Proprio ci chiede Daniel? Proprio ci chiede proprio? Non lo vogliamo se ci chiede una coppia o se è un coppia. Poi ci ripeto. Përshëndetje madhështi është para jush. E them këtë për arsye se jeni një qytet i dashur mikpritës me dashuri, me sinqeritet, me karakter shumë të fortë. Përshëndetje madh që pranë nga kryetarin e bashkisë, që jo që Shkodër do të rregulloj, por rregulloj dhe Republikën në punën e tij që ka vazhduar ku ka qenë përpara. Komitetin Olimpik kemi dhe partner, po presidenti është shumë e zhënuar, më shumë se sa unë për punën e sportit. Unë nuk do të zgjatem se dhe koha nuk është këtu në Shkodra, nuk ka kuptim sporti dhe arti pa Shkodrën. Ka pas i njerëz të mëdhenj që nuk jam interesuar vetëm për Agim Tafilin, po ka pasur sportista shumë të mëdhenj duke filluar që nga Saba Bizi, Ramazan Ragami, Ilias Gura, Mundës, Rok Ristani, ka qenë një nga notarët për të mirë, dhe përfundimi vjen ka Agim Tafili. Agim Tafili nuk ka qenë se ka qenë 7 herë kampion i Shqipërisë, po ka qenë një djalë shumë i mirë, shumë i edukuar, shumë i rregullt, shumë i dashur me shokët, dhe ne arrim sot që ta kujtojmë. Do të falenderoj Bashkinë e Shkodrës për këtë organizim që bëri së bashku me ne dhe Komitetin Olimpik. Organizohet në Shkodër në ndërtin figurët jashtëzakonshme si Agim Tafili, por kjo është fillimi i vitit europian që Shkodra do tjetë në 2025 në qyteti europian i sportit. Ne Shkodrën do të gjallërojmë pasi Shkodra ka talente në të gjitha sportet. Shkodra është quar në futbol, në basketbol, në volejbol, në ciklizm, në mundje, në peshkritje, në boks. Por para disa ditësh ne organizuam dhe një turne bashkë me Bashkinë e Shkodrës dhe me trajnerin e mirë Zev Gjoni këtu në Pallatin e Sportit, ku sollëm korifejt më të mëdhej botëror si Roy Jones,
që ishte trajneri i një sportiste që mori pjesë dhe mori titullin dhe Gjerdanin e artu në Shkodër. Shkodra është djepi sportit dhe ne bashkërish me bashkin, me kryetarin e bashkis dhe gjitha federatat do t'jemi prezent për të organizuar jo vetëm një turne qiklizmi për ndertë të qiklizmit të jashtë zakonshëm që ka pasur Shkodra dhe familja Tafili, për ne do t'kemi mundësi të promovojmë dhe sportet të tjera që Shkodra i ka tradit. Dua që mos jatëm shumë dhe t'ja fjallën kryetarit bashkis që e kemi prezent mi disne shësot. Falënderit prezident edhe në knesi që t'jem këtu edhe me djalin dhe mblajnë të madhit mjeshtrit Gim Tafili. Është sot në fakt Shkodra po bëhet gjithmonë më tepër referencë e siç ka qenë e sportit, por aktivitetet e shumta fal organizimeve që po bëjmë, fal kontributeve që po marrim, edhe sot është një gëzim veçantë që të kemi edhe këtë aktivitet që pasuron jetën, shpirtin, gëzimin e shkodranëve për sportin siç është traditë gjithmonë. Unë jam shumë i lumtur sot dhe ju falenderoj shumë që shtuat një aktivitet në Shkodër, një aktivitet kaq të është tradit, por njëkohësisht vlefshëm, do të thoja, dhe t'japim sot kupën edhe atyre fituesve të kësaj. Kështu që ju falenderoj edhe një herë për gjithë kontributin dhe që po mundohemi ta kthejmë Shkodrën për ditë e më shumë evente për të gëzuar dhe për të respektuar sportistët tanë. Falenderoj shumë. Ka për një mirënjohje jo rishtas për kryetarin, se e ka dashur vazhdimisht dhe do sportin, dhe ne nuk duam që ta marim kryetarin me këtë me të mirë që të afrohet ne. Kemi besim të madhë. Shumë falenderit, kjo do jetë në zyrën time si një kujtim që t'jem akoma dhe më shumë prezente dhe mbështetës për aktivitetin e qiklizmit. Falenderit. Vazhdoni me kupa që mos azjasim. Normalisht jam tepër i emocionum, sepse mas kaq viteve akoma vlerësohet dhe respektohet figura e babait tim Agim Tafili. Gjithashtu falenderoj të dy presidentat, Skender Xhakun si ka qenë një mik me babain tim, po edhe kryetarin e bashkisë për organizimin dhe bashkëpunimin me Federatën e Qiklizmit. Faleminderit gjithë. E pare, kupës Agim Tafili është zhvilluar me datë 16 prill, pra ka qenë një kupë me titje, edhe për të rinj, edhe për të rritur. Do të filloj me fituesit e klubit Kastrioti Ferizaj të Kosovës, Vesar Nuaj. Duhet të thënë që ekipi kosovar është... Ftojmë njëkohësisht presidentin e Federatës Shqiptare të Qiklizmit, zotin Skënder Xhakun, të dorëzojë diplomat për fituesit e ditës së parë. Dhe fitues i etapës së parë të kupës Agim Tafili është sportisti i ekipit Studenti Ankel Limaja. Falenderojmë për kontributin e dhënë në këtë garë. Do kalojmë tek fituesit e ditës së parë për këtë. Në vend të dytë, ciklisti klubi Vllaznia, Bruno Kola. Dhe fitues i ditës parë është ciklisti i ekipit kosovar Kastrioti, Blerton Nuaj, që si thash nuk është i pranishëm. Do të jetë sërish presidenti Skënder Xhakun që të dorëzojë. Këto ishin fituesit e ditës së parë, diplomat dhe kupën për kategorinë junior të etapës së dytë. Falenderit, do kalojmë të tre. Në vend të dytë, Kristel Sotaj Apollonis.
dhe fitues i etapës së dytë Henri Hysaj të Utrës së Durrësit. Do të jetë sërish kryetari i bashkisë zoti Benet Besi që do të dëllojë diploma dhe kupën për më të mirët. Kjo është vendi i parë në Gjergj. Në vend të dytë, Sami Kaja, ekipit Pelister. Dhe në vend parë, Ankel Limaja, ekipit Studenti, që shpallat fituesi etapës së tretë të Kupës Agim Dafili. Ftojmë presidentin e Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar zotin Fidel Ylli të japë diplomat dhe kupën për më të mirët. Dimitri Prudinkau i ekipit të Tiranës. Ftojmë sërish zotin Ylli të jap diplomat dhe kupën për më të mirët e kësaj etape. Gjyqtaria kanë vendosur të japin edhe një kupë për ekipin më të mirë të Kupës Agim Dafili. Faleminderit për ekipin e Vllaznisë për kontajap kupën Vllaj Agim Dafili, Shkëlqim Dafili.